Në pajisjen e bukës në programin 12, sot do të bëjmë reçel me luleshtrydhe. E kemi ndezur pajisjen në çelësin mbrapa dhe automatikisht del në programin 1. Ajo që ne do të bëjmë është do të hedhim 600 gram luleshtrydhe të pastruara dhe 250 gram sheqer të bardhë. Hedhim fillimisht sheqerin dhe luleshtrydhet. 600 gram luleshtrydhe të pastruara, kjo sasi me sheqerin, ju mund të jeni dhe pak më shumë në qofë se doni që ta ruani, ose pak më pak në qofë se nuk e doni aq të ëmbël. Gjithashtu mund të përdorni dhe sheqer kaf, i cili mbahet për më dietik, dhe mund të shtonim edhe pak gjalp si pas dëshirës. Unë nuk i kam shtuar dhe i kam hedhur pak sheqer në raport me atë që një reçel do, sepse dua ta bëj sa më të shëndetshëm. Ja ku jemi, përbërësit sheqer dhe luleshtrydhe, ka që thjesht do t'i vendosim në pajisjen e bukës. Kazani montohet në këtë mënyrë, pak skish dhe pastaj drejt. Në momentin që ne e tërheqim, nuk duhet që të dalë kazani. Si që thash, e kemi ndezur në çelësin mbrapa, dhe tani me butonin e librit, do t'a qojmë tek programi 12. Dhe do t'i japim, do dalë koha 1 orë 25 minuta dhe do t'i japim start. Me një herë fillon përzirja dhe ngrohja e pajisjes. Në këtë mënyrë përzihet. Duhet keni parasysh në qoftë se ju e doni reçelin me copa më të vogla. Unë nuk i kam prerë luleshtrydhet për arsye se gjatë përzirjes dhe nxehjes ato edhe fillojnë treten dhe zvoglojnë automatikisht. Në qoftë se doni ti pure, mund t'i prisni në kubik të vegjël dhe t'i hidhni. Do ta shohim reçelin edhe gjatë. Menjëherë filloi që të lagështi nuk i hedhin për arsye se luleshtrydhet kanë shumë lagështi vetë si frut. Dhe menjëherë filloi që të lëshohet fruti. Do ta shohim edhe në përfundim se si do dali. Ajo që bën pajisja e bukës është që nuk e tejzien reçelin, ja ku po treten të gjitha, nuk e tejzien. Pra ajo që ndodh në tenxheret e zakonshme është kalon në një ngjyrë shumë të errët çdo lloj reçeli që ne bëjmë, që kalon nga ajo zjerja e tepërt. Këtë ka të mirë çdo lloj reçeli ruan ngjyrën e frutit që ka. Ky do dali i kuq, një reçel ftojt do dalë ngjyrën e ftojt. Domethënë çdo reçel ruan ngjyrën sepse është vetë pajisja e automatizuar për temperaturën fikse. Ja se si filloi të treten luleshtrydhe dhe do të ngelen copa të vogla në fund nga pak. Kur të shkojmë 00, do t'a lëmë dhe të ftohet një 20 minut dhe t'a shohim të piksur tamam reçelin. Jemi disa minuta pasi puna ka filluar, është 1 orë 14 minuta akoma procesi dhe reçeli është në këtë gjendje. Do të pikse, do të bëhet shumë i trash, tamam për të lyer një fetë bukë ose për ta konsumuar me luk. Do t'a shohim deri në përfundim. Jemi në momentin që ka mbaruar 00 dhe është fikur edhe shenja e ftohjes. Pra pajisja është në rregull, është ftohur dhe ftoja do me thënë që ka kaluar në piksje. Kjo është konsistenca e reçelit. Unë nuk i preva copa dhe ja se si doli, tani do të shojmë në pjatë. Hedhim një pjesë të tinë.